Doja t'jepja një këshill që çdo njeri të jetë i kujdesshëm sepse po bëhet shkak për djegur pasurinë e vet, por dhe pasurinë e tjerëve dhe pasuri që janë me vlera të pazëvendësueshme, siç është puna e manastirit. Zjarret kuptohet që nuk mund të themi që janë tamam të qëllimshme, janë nga pakujdesia, por që edhe pakujdesia ka ca kufi gjerë ku vete. Prandaj, është këshill nga ana ime që secili ta pyesi veten mirë kur kalon në përmend që do ndezi një zjarr. Zjarri është një fuqi e pakontrollueshme pastaj kur merr për masa. Faleminderit. Faleminderit juve.